E kush nuk do ta donte një godinë bashkie model për qytetin e tij, aq më shumë kur bëhet fjala për bashkinë e Durrësit, të dytën në vend për nga rëndësia e saj. Godina e pushtetit vendor është pasqyra e një qyteti, por rikonstruksioni i saj, sipas qytetarëve, mund edhe të shtyhet për shkak të vështirësive mjaft të mëdha që po kalon ky qytet, qoftë nga pasojat e mëdha që nga lënga pas tërmeti 26 nëndorit të vitit të kaluar, qoftë dhe nga pasojat me të cilët po përballet ky qytet për shkak të situatës së COVID-19. Qytetarët që pyetën sot nga kamera e televizionit Adrianet në lidhje me vendimin e marrë ditën e premte në mbledhjen e rallës së Këshillit Bashkiak për rikonstruksionin e godinës së bashkisë, shprehen se qyteti ka kaq shumë halle, ndaj do të ishte më mirë që ato para të shkonin diku tjetër, të paktën për momentin. Unë them që bashkia do të investojë aty ku ka nevojë populli, se ajo godina mund presë edhe vitin tjetër ashtu. Unë jam banor që banoj Kekneta. Atje nuk e dija u ka rasti me shkuju. Unë vet jam i majt. Po aty u bë 30 vjet, kështu që zotë vetëm simisin e kanë pasur ata kanalet. Rrugët janë skandal. Kanalizimi skandal. Dalë një ndërzier për zien, ndam thonë ne që mos është zotë më kësë ka bërë. Nuk ju mendoni që ky fond duhet shkojë diku tjetër? Do të thonë zonë banume, ç'pun kemi bashkia, bashkia të mirë ato, prap pret punë e bashkisë. Çfarë atje që bëhet uti deri në gjuhë kur bie shi. Unë mendoj se ka ai çik, domethënë, jo që shkojnë komplet për qytetin e Durrësit, për durrsakët, duhet menaxhoni çik më mirë për mendimin tim. S'është momenti fare me bo këtë tashi. Tu menu se si janë njerëzit pa punë, pa gjallë, lekët ku do t'i gjejnë që t'hajnë erë. Se është koha shumë e vështirë, shumë e keqe. Sidomos ne pensionistët e që jemi të vdekur fare, të marrum fare jemi. E keni parë ndonjëherë Durrësin kaq vjet që u bë? E keni parë në këtë pikë që ka arritur? Durrësi është marrur fare mi. Ka vdek. Durrësi ka marrur fare. Në këtë gjendje që kanë bërë Durrësit, e i hapin gropat 100 herë. Prishu, hapu, bo, taksat tona janë gjithë. Vendimi për rikonstruksionin e godinës së bashkisë me një vlerë prej 30 milion lek tashmë është marrë dhe pritet që të realizohet gjatë këtij viti kalendarik.